Mirëmëngjes, mirë se prapa dhe më në video. Sot jemi përsërin Panda Skins edhe në këtë video. Si në çdo video tjetër, domethënë keni ka dy promo kode për juve, për dy veta për juve, domethënë kani promo kod linkin e keni poshtë bashkë me promo kodet. Kështu që edhe nëse doni më mësu për të mosi youtuber, atëherë mundi me kliku linkin poshtë në description. Kështu që zëmbera sot i kena 10.000 euro. Prapi kem 10.000 euro që kena mi shfrytzu për me hop case. Sot jam kani na diçka që du me shku big. E kam një ndjenjë që kam me shku në big, në fakt. Jo që du me shku në big, aden që kam me shku big, po që kam me shku big. Shkajm të fol nuk e di. Okej, okay, kena 29.000 mola. 29.000 mola, që tu sajnë këto 25.000 mola. Ajde, pishtim 25.000 mola me shpresën që kena me fitu diçka. Nice, shofëm me 25.000 mola. Me bo me fitu karambitin, traneona brut. Me bo me fitu karambitin, bruda, un tranona, edhe nuk e fitutëm. Nuk e fitutëm. Karambitin po m'pëlqen. A, mo, karambiti jam do këtë. Nuk po m'pëlqen mu. Aj, nuk po m'pëlqen mu. Shkrem headshot. The Casey is Sonicit. 800 euro. Do me thonë, me bo mi shti 5, jo. Hajde, piqelëm 6 copa. 6. Për 600 euro, 3 copa piqelëm. Ja bëjmë open qështu. Edhe të shofëm se qa kena me fitu qëtu. Sa një maj shtrejt, në mend knife-in mund është me fitu fade-in. Do me thonë, super i shkon me bë me fitu në fade-in. A më të shofëm a kena fat për fade-a jo. Dorzat me bë me fitu. Edhe qëto janë shumë nice. Edhe qëtu më nëllë edhe këtu. Do me thonë të dy pjesë jena shumë nice. Edhe sa kushtojnë qëto 117 euro. Do me thonë 500 euro. E nasa i kem shtit 600. Okej, okay, nuk kena profit shumë. Po, jem të shku fix. Do me thonë qaq pare sa i kena shti. Edhe qaq kem dzier. Që sështë keqë së mbira. Për që ato të ashtë i mujna mu këthy për sëri mropa. Edhe lirisht me shku në Tiger së mbira. Me shku me qel një Tiger. Si shpejt e shpejt, veç pak se telefon. Telefonit diçka është të mbo veç një sekund, ju kërkoj falje. Okej, okay. Shumë bukur. Veç një sekund. Kur zhën najsë nice, mdo këtë nuk po na del. Okej, okay. Qëtu këto bonus, po new users, tjetër qa kena qëtu fragments. Shofëm a kem najfar fragmentit mirë. 9, 10, na duen këtu 20, këtu 10, këtu na duen 6, 20. Ha, mdo këtë pas këmi bëhet diçka shumë nice. E për që ato kisha thonë, me ngojt mas fragmentsave. Adin se nashta na qëllon diçka nice së mbira. E për që ato kisha thonë me shku me qelë. Jo njo përshkojmë dy qësish në piqelëm për 1275 euro. Ja bëjmi open qështu së mbira. Edhe shofëm se qa ka me na dojlë. Me shpresën që ka me na dojlë qka nice. Mi që të doshër, Blazy me na dojlë shumë nice. Boomi me na dojlë edhe ajo është nice. Nuk për thëmë jo. Edhe neve na dojlë Blazy mdo këta. Prit, qa na ka dojlë se spedi se dyqysh në mes na ka met. Okej, okay, 700 euro, Blazy 600 euro, Flip Knife Ultraviolet do me thonë 114, edhe Empressi 46, dy qësish një kena fitu të shofëm. A mujna me bo diçka me që të tash, a i kem, okej, okay, mu qësish në mduen, qësish në... Edhe qësish në do me thonë 15, mduen unë i kom veç 12. A ko na i gjo që tu me bo, jës paska. Adin shka shkajm yellow level. Edhe pi hopëm 5 qësish në sëmbira. Me shpresën që ka me nadal diçka nice. Edhe ta është i kena me pose qa ka me nadal, a ka me nadal diçka nice. Apo jo, mi që të dashur. Hajde, hajde. Qofëm se qa për nadal që tu. Njerë për njerë nuk jem të po kur gjën nice. Njerë për njerë nuk jam të po kur zhë nice. Received 5, 2, 3. Hajde të shofëm. Tash, a e kem na i gjo me kraft. Tu, e mujna me kraftu që to. Qësish në edhe një, edhe një qësi na duen. Okej, okay, të shofëm. Qësish në kur të e bëjmë kraft. Që shka na ka dojlë. Okej, okay, okej, okay, së është keq. Do me thonë, adin qëll kejsa edhe këne na fiton do qmimet vogla. Hajde shkojmë prop. Pi hopëm 5 qësishne për 300 euro tjera që ofëm. Se qa kena me fitu tash për momentin së mbera. Ma ne ketë që të mujna mi shtin majner. Me shpresën që ka me na del diqka nice aden. Tash e shofëm se qa kena me fitu mi që të doshur. Golden coilin në mdo këtë kena me fitu.
Isha kon shumë ma happy me fitu diçka ma shumë, po s'kem fitu diçka ma shumë, okej? Okay? Kem marrë sa Fragment Street, shofëm, qa mujna me qelte Fragments, që sish ne mujna me bo craft, e bëjmë craft qëto, edhe qëto mujna me bo craft. Tjetër, që sish ne na duen shumë Knife Fragments, ama mdo këta sish ne dalin veç të kuj leveli. Prit të sho, Knife Fragments që 10% do me thënë është mundësia me na qëllu diçka, që sishne do me thonë hajde e hopëm veç një case që shtu të shofëm pe një case i cëmbera se qa ka me nadol shpresoj që nadel di qka nojs edhe që nadolin një 2-3 knife fragments do me thonë knena për qel case-a si të fiton di qka të mirë rrugës edhe i fiton do pjesë të skinave do me thonë edhe ato mund është mi bo craft me dol një skin i mirë që 69 t'i kem edhe s'pas kam i fitu fragments të mirë, unë që shpesho, hajde të shkojmë edhe i herë. Veç një sekund, ku janë, nëntë, ja, s'kem fitu diçka nice. Daily card janë që të do me thonë, që unë i kom qelë, edhe nuk muj me qelë më qësishne. Tasks që tu janë, adin me shku me bo like e sa në vene. Tjetër, Apple Rollsat, a i kena qelë, 6.000 i paskëm, hajde përshkëm pi hargjëm që to një 2.000 që shtu si shpejt shofëm, se qa kena me fitu tash për momentin mi që dashur, me bo me fitu knife-in, ishkan shumë fantazi, amo, amdo këtë problem me fitu knife-in mi që dashur, fix knife-in e ke. 400 euro knife, edhe ato free. Okej, okay. Hoho. Wow, chill bro. E kom një ndjenjë që nëse shkojnë shark, kom e fitua pet big. Shkojmë 10 sopa, i qelëm qështu 10 sopa. Dragon Lori me bë me narro edhe në qëtë video, unë e tranëna. Unë tranëna, për bes për unë e tranëna. Tranëna, për bes. Dragon Lori, jo, s'narro Dragon Lori më dyket. Prit të shofëm, për dhe pejt parës, kur nuk ta je bro, pejt parës, ti shkon qa qlet bruda, ketë kishin fitil Dragon Lure. A ko kejsat lirë që to mujna mishti lirësht, që to centa që janë do me thonë, ketë këto mujna mishti, që to për shambull, na gjot jetër, nuk jom të po që kushton me centa, centa s'pas këmo, i qesëm që të në 10x ose adin që ome shku 24x 24x edhe shkrim që tu iiii. Okej, okay, tash si shkrim që to ka 1 euro, 2-3 euro që po kushtojnë adin që 4-4 për shambull numrat që janë një shifror i qesëm që shtu ako numra një shifror tjerë po që to 7 kokën ajo 13 ato pelojmë. Okej, okay. Do me thonë sa 59 euro me një hit me 2 hita na qëllon knife-i, shkojmë që tu shkojmë ta shti 69, shkojmë prap për 2 hit sa që tu edhe që tu, edhe ja bëjna take së mbira një në rider age 175 euro, nuk e kom ditë që kushton që ka shumë që ky skin së mbira tash prap shkojmë na në 10x me shpresën që që tu na del edhe që tu na del, ja bëjmi take për sëri së mbira, shumë nice jem të shku tash ti skini ma i lirë që tu koka që ky flip knife-i edhe që tu veç 2 hit sa na duen me bëmi nëzirë 2 hit sa bët fantazi shkojmë që tu e hupëm. Sko ka bukur, kështu thamë për pak shumë bukur, a mësë është bukur, shkojmë që tu, e fitojmë, shkojmë që tu, e hupëm, wow, okej, okay. Tashti shkojmë që tu, e fitojmë, shkojmë që tu, e hupëm, wow, okej, okay. Tashti shkojmë që tu, wow, shkojmë që tu, wow, okej, okay. Edhe një hit tjetër, ku me shku, shkojmë që tu, mo, vlavi jem. Shkojmë prap 10x, mi që të doshur, shkojmë që tu, bravo, shkojmë edhe që tu, mo, vlavi jem. E tash jena në rezik. Hajde dhe tik sprap. Veç një sekund. A e bëna begin? Prit, që to begin? Së pëmle me bo begin. What? Shka u bo bro? Prit, dhe tik begin ja bëjmë që shtu. Shkajna që tu? Shkajmë që tu? Hajde dhe një hit jetër që tu. Bravo, 700. Bukur. Ja bëjna take. Shumë nice. E tash domi me shku all in. Dy hica veç na duen, veç dy hica, më shumë rezik kokë për me nxjerr dy hica, se o kam hidhet me shku që tu. A din qa, me shku veç për një hit, që tu, a më me një hit zban, që tu.
Fantazi. 4.000 euro. 4.000 është taq. Super. Kështu që sëmbera që tu pe përfundojmë që të video. Nësë dhërim e po ma shumë video si që kjo. Mësër më like, share, subscribe, follow Instagram, Ademi Knej. Ju dua shumë sëmbera shime për video tjera. Promo kodit i keni poshtë description. Bashk me linkin e Panda Skinsit poshtë description. Ju dua shumë sëmbera edhe. Bye bye.